Se nëse është dashni, tamën dashni, atëherë ti më pak i më harru vetën, se kemi qitë dikën para teje. Për nëse është tamën dashni, është e balancune. Po, se nuk është e balancune, nuk ka dashni. Nuk ka balancë dashni në mend. Po, në varr. Do të thosë ta çanë. Mos e mançosh. Po, në varr të pak. Po, të shoh. Ama, faleminderit, ha dhe më mes, bravo se kjo. Se kjo temë u dosh në fund. Unë se ma gjallë zërte, nuk po foli. Së dorë si po këtë pytje. Droje, droje, droje. Mave, mave, vetë. Edhe që po një për energji për pytje. Pytje të për shumë të thela. Nuk po mëj me posë energji, nuk po për pytje, a me ma shtirë të rusë. Ja, ja, debat një për. Debat një për. Debat një për të se, debat. Vish pak. Po, dhe po. Do në të therapisashe në hajtë. A një gati? Vesh më s'na lup një porën në fund për të rrëmë. Sigurimi publiku njashtë, ma shetë. Tjetë me shtu.